Familjes së Dragoshin e Sojev të oferizajt të shtëpia i u bësh krumbehi, pas një zjarri që e ka pluja atë mbrëm rrëth orës 22. E zonja i shtëpis Kimete Dragoshi, duke të reguar në gjarjen e brëmshme, vë dyshimin se zjarri u shkaktua nga vëllai të burrit të saj, i cili është 14 vjeqar. O në shpis kam, kum banu u qëtë shpi, plako o dik, ajo gruja o dal, janë tri qika dhe djali, e ka morë sociali, jo në strehu, strehemure. Djali edhe qika jo në ardhë. Qika 16 vjetë të gjysu martu, e djali ka nejtë me neve. Kemi hangar, kemi fi se familje. Burri ka vlopi i babe. Jemi kom fletë, vesh kërë mu së batem. Jumë që ojë kom këqyrë, ajë krejtë së batem. Këqyra së optim, këqyra së optim. Kërë më hiëm i këqyra është aja të, ka u që o kallë dhe lamperia të nalë krejtë së ba flakë. Ju më hiëm i këmë thonë që i kështë që u dilë se o kallëm, burë o këmë fletë, zhak i këmë re burë, në këmë qitë jashtë. Edhe ju më hiëm i këmë morë një dy qanta me dokumenta dhe librat e që i kështë shkullës. Edhe shpin e ka përthëku flakë. Përfaqësues i fshatit Sojev Sylsyla, dhe se kjo shtëpi, ishte ndërtuar nga njerëz të vullnetit të mirë, mirë po në të nuk po jetonte familja për të cilën ishte ndërtuar kjo shtëpi. Mbrëm dikur një ora 21-30 minuta ka ndodhë një fatkesi në fshatin tonë, ku është des shtëpia e cila të cilën e ka ndërtu faton Salihu, i cili e ka bërë në mënyrë humanitare, së bashku me këtë shoqatën humanitare Feniksi. Mirë po, këtu ka jetu një grua e moshuar, të thojmë ashtu, e cila ka qenë pak mentalisht jo në regull, ka pas 4 fëmijë, të cilë gjithmonë kanë metë të mbyllur në këtë shtëpi dhe vetë ka dalë. Kështu që këna bo një kërkes atëherë që ta qojmë në strehimore. Kështu që pas shumë njësë të sajnë në strehimore, paka shumë këtu ka në ardhë lau i të ndjerit, ka jetu me vajzën edhe me gruën e vetë. Jeta ka qenë normale dhe në atë kohë, mirë po mbrëm ka ndodhë që kjo që peshomi dhe tash në kanë metë këta pa kunë bikry. Prokuroria themelore në Ferizaj, Departamenti për të mitur, ka paraqitur kërkesë për caktimin e masës e paraburgimit ndaj të miturit, FD, sepse sipas së gjykatës, ekziston dyshimi i bazuar se ka kryer veprat penale zjarrvënje. I pandehuri me vendim të prokurorit të shtetit gjendet në ndalim për 24 orë.